Me një hapje solemne në krye qytetin e Kosovës, në të cilën ishin të pranishëm mysafir të shumt, filloi punën Plus Burger, ku qytetarve do të ofroj produktet e ushqimit të shpejt, me çrast do të punsohen edhe 20 punëtor. Plus Burger është njëri nga bizneset që do të operoj në kuadër të kompanisë Plus Market, që funksionon në Ferizaj. Pronari i kompanisë Plus, Sulejman Eziri, tha se shpreson që qytetarët e Prishtinës do të jenë të kënaqur me shërbimet që do të ofrojnë. Kjo është pika e tretë në Prishtinë, dy kemë Ferizaj, jo e dini, kjo është pika e tretë. Së shpeti besoj se edhe do tjenë edhe në për qytetet tjera në varët të situatës e qësillet, kurse në Ferizaj mrena 3-4 mujtë do të hapët edhe Plus Marketi i ri. Ma mërmenja që qytetarët e Prishtinës të do tjenë të knaqur me shërbime, është një arsye shumë e mirë, përse sepse furnizimi i Plus Burgerave bëhët drejt për zdrejti, vetëm nga Plus Marketi në Ferizaj, është edhe një agent tjetër që këtu nuk ka produkte sërbe fare, nësë një Plus Burger, dhe ma më rënër që puna dhe shkoj mirë. Ndërsa, kryetari Aliancës Kosovare të Bizneseve, Agim Shahini, tha se me hapjen e bizneseve po kryohen edhe vendet të reja të punës, duke ndikuar kështu në ulljen e papunësis. Plus Marketi dhe sot Burger Plus është një mundësi e re për qytetarët e Prishtinës, një mundësi e re për konsumatorët, për nxënësit, studentët, punëtorët, policinë, ushtrinë dhe gjithë ne. Prandaj shërbimet e juaja duhet që të provojnë secili. Kurse kuzhinieri i Plus Burger premtoi që konsumatorëve do të ofrojë ushqim sa më cilësor. Qërë ma shumë të ne na përcaktuan në kvalitet edhe pastërti. Të janë dy sene kryesore në Plus Burger, që duhet mas përmonë. Menyja është një menyja shpejt, e cila është si fast food dhe këna para pona, që klienti mësë, se tashti është një ku dinamike, që njerëz nuk kanë ku shumë e prit, edhe i nashku në atë njërë që menyja tjetë një meny e shpejt. E veçan të menyës tonë është kvalitetë. Si salota, si mishi, si gjithka, janë rëndë porë, që është kvaliteti e veçantë të na. Ta në menu janë përbohën gjithka, ko është menu begi e gjonë, dhe me thonë është menu e gjonë që ko shumë specialitete. Kompania Plus në Ferizaj operon që nga viti 2000 dhe ka të punësuar 150 punëtor, mirë po planifikon që në të ardhmen të shtoj numërin e tyre.